السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Përkthimi i këtij ajeti është sigurisht në të dërguarin e Allahut ju keni një shembull të shkëlqyeshëm për atë që ndjek, për atë që shpreson Allahun, liman kana yarju Allah, për atë që shpreson Allahun, wal yawm al akhira, dhe ditën e ahiretit, dhe që vazakar Allaha kathira, e përkujton shumë Allahun. Pra, në qoftë se ne me të vërtet e duam Allahun, edhe pikrish për këtë dashuri jemi mbledhur për ditën e gjumas, edhe vim gjdo gjuma për të falur namazin. Pikrish për këtë dashuri ne falim namazet tona të përditshme. Pikrish për këtë dashuri presim pas disa muajsh muajin e Ramazanit, dhe do të agjërojmë, do të heqim dorë edhe nga ushqimet. Edhe pikrish për këtë dashuri ne përpiqemi të ndihmojmë të varfrit. Në qoftë se ne me të vërtet e duam Allahun, atëherë Kurani famullar thotë: ndiqeni shembullin e të dërguarit të Allahut. Sepse ky shembull në një ajet tjetër Allahu i madhrishëm thotë që në qoftë se doni Allahun, atëherë o profet thuaj: më ndiqni mua, Allahu do t'ju dojë ju. Për këtë arsye ne vazhdimisht duhet të rikthehemi jetës së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Unë sot do të përfitoja nga një fjalim i amirit të xhamatit musliman Ahmedia të Gjermanisë, Abdullah Uwe Wagish Hauser, i cili shumë herë ka qenë edhe në Shqipëri, ka qenë jo musliman, një gjerman jo musliman, që më vonë duke studiuar islamin, jo vetëm që bëhet musliman, por një ndër shërbëtorët e fuqishëm të xhamatit. Ai në fjalimin e tij, duke u drejtuar antarëve të xhamatit në Gjermani, thotë: kalifi i tretë i xhamatit Hazret Mirza Nasir Ahmedi i dha botës parullën e famshme: dashuri për të gjithë, urrejtje për askënd. Sot kjo parullë është në buzët e të gjithëve. Mesazhi muslimanët për paqe është shtypur bukur në përfletushka, postra dhe bluza tona, dhe na zbukuron pamjen kur u afrohemi bashkë qytetarëve për një bisedë miqësore. Por a e pyetni veten se sa të qetë ndihemi me veten tonë? Sa dashuri kemi në zemër poshtë asaj bluze që kemi veshur? Në Gjermani, edhe unë kam pasur rastin të isha në i pranishëm, jo më larë se para 2 muajsh, si çdo fillim viti, muslimanët Ahmedian, muslimanët e këtij xhamati, pastrojnë qytetet e Gjermanisë. Dhe thjesht, jo sepse Gjermania nuk ka mjete,
bashkitë e qyteteve nuk kanë mjete që të pastrojnë papastërtinë e shkaktuar për shkak të festimeve të fund vitit, jo, por thjesht përpiqet xhamati të shfrytëzojë një mundësi për t'i treguar botës se çfarë është Islami. Edhe un kam qenë i pranishëm një prej gazetave thoshte që me datën 2 janar që ju ishit në gjumë, por muslimanët e Gjermanisë po bënin xhihad në rrugët tuaja. Pra, xhamati i Gjermanisë ka arritur të ndërtojë më shumë se 50 xhami për shkak të këtyre përpjekjeve të vazhdueshme tashmë prej dekadash. Pra, jo thjesht me fjalë, por me vepra, dhe ka përhapur miliona fletushka me parullën e xhamatit duke treguar që Islami është vetëm dashuri, dashuri për gjithë urrejtje praskën. Edhe pavarësisht nga gjitha këto veprat, amiri i xhamatit i drejtohet xhamatit të vet. Sa të qetë ndihemi me veten tonë, sa dashuri kemi në zemër poshtë asaj bluze që kemi veshur, sa paqe ndjejmë brenda vetës, si reagojmë kur na trokasin mysafiret pa pritur në derë? A i ruani nervat kur dikush ju godet pa dashje, apo shoferi para jush bën një shkelje? A ju prishet qefi kur bashkëshortja ju harron diçka të rëndësishme? A i natoseni kur djali apo vajza juaj ju lë të prisni për një kohë të gjatë? Janë çështje konkrete. Këto janë çështje që si reagojmë ne, ajo na tregon karakterin tonë. Llafet, fjalët se unë jam kështu, unë jam ashtu, janë të gjitha këtë kota që i merë vetëm era. Thot, pra, i natoseni kur djali apo vajza juaj ju lët të aprisni për një kohë të gjatë, a zemëroheni kur hasni penges në rrugë dhe në inate si për e shkelni prapë dhe kështu nxirrni dufin? Ndonëse është një sjellje absurde kjo i përshtatet vetëm ati që ka nevojë për një valvul për të shfryrë mëllëfin dhe frustrimin e tij. Karakteri i vërtet i një personi shfaqet në kohë të mira dhe të këqija, në fitim dhe në humbje, në fitore dhe në dështim. Në këto situata, ne vihemi përballë sprovës, të cilën mund të kapërcejmë vetëm me anë të dashurisë dhe besnikërisë ndaj Zotit. Vetëm ai ka fuqi për të drejtuar punët tona dhe për të siguruar mjetet që na duhen për të arritur lumturinë në jetë. Nëse shikojmë jetën e profetit sallallahu alaihi wasallam, ai që nga fëmiria përpiqet të shmange grindjeve, llafeve, mosmarrveshjeve, dhe edhe sikur i duhet të përballej me një ngjarje të tillë, arrinte të jepte drejtimin me dinjitet. Profeti sallallahu alaihi wasallam këtë provë e ka dhënë edhe para se të bëhet profet. Ai mori pjesë vrullshëm në një këshill që u quajt Hilful Fuzul dhe që kishin si qëllim që t'i ndihmonin të shtypurit, nevojtarët. Dhe mbase ishte vetëm profeti sallallahu alaihi wasallam i cili deri në fund mbeti besnik atij betimi që ata kishin bërë, që do të ndihmonin të shtypurit edhe me forcat e veta, në qoftë se ata do t'i drejtoheshin këtyre. Po ashtu, si ka ndodhur kur profeti sallallahu alaihi wasallam mori shpalljen? Përgjigja e bashkëshortes së tij edhe sot e kësaj dite përmendet me fjalë të arta në historinë islame. Bashkëshortja, të nderuar miq, është dëshmitarja e parë e karakterit ton. Ne shpesh jemi ndryshe jashtë dhe me bashkëshorten në shtëpi jemi ndryshe. Shpesh jashtë dalim të parfumosur, të krekosur, të zbukuruar, edhe bota na njeh për shkak të pamjes son, për shkak të sjelljes son jashtë. Por ne vazhdimisht duhet të bëjmë analizë se a jemi po kaq të sjellshëm edhe brenda mureve të shtëpisë, me atë me të cilën ne kemi vite që po jetojmë. A jemi po kaq të sjellshëm? Në qoftë se jo, atëherë sjellja jon jashtë është për shkak të interesit ton, dhe sjellja jon brenda shtëpisë është ajo që është vetvetja jon. Prandaj ne gjithmonë kemi një mesazh tek ajo përgjigje që ka dhënë gruaja e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, e cila tashmë po jetonte
prej 15 vitesh me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kur dëgjoj që profeti sallallahu alaihi wasallam ka marr shpallje, ka marr detyrën më të vështirë, edhe është i trondi i friksuar, jo për shkak se kishte parë ndonjë kafsh apo ndonjë gjë të frikshme, jo, por për shkak të përgjegjësisë. Edhe nuk e vlerësonte veten të denjë për të kryer këtë detyrë. Edhe gruaja e tij i tha që kalla wallahi ma yukhzik Allahu abada. Që pasha Zotin, Zoti kur nuk do të lërë ty të dështosh. Ti je ai, thot, sepse ne kemi vendosur edhe këtu fjalët e Hazret Hetijës, thot, për Zotin kur nuk do të të poshtrojë ty Zoti, sepse ti plotson detyrimet e farefisit. Kjo është gjëja e parë, si reagojmë ndaj farefisit. Ti përkrah nevojtarin, ti ripërtrin virtytet që janë të zhdukura, ti mirpret mikun dhe ndihmon njerëzit gjatë vështirësive. Kjo ishte dëshmia e asaj gruaje që kishte 15 vjet që jetonte natë ditë me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Sipas Kuranit, nuk është e rastishme që mbartësit e mesazhit hynor u përndoqën nga bashkohorët e tyre dhe u përsekutuan për dekada të tërë. Ata u quajtun të pushtuar nga djalli, magjistar të rrezikshëm, rebel, blasfemus dhe armiqtë të popullit. Ata që i u bashkuan kësaj thirrje u vranë në mënyrë të pamëshirshme. Ata hoqën vuajtje dhe sfilitje të rënda sepse zgjodhën vështirësinë në vend të lehtësisë dhe përqafuan të vërtetën në vend të mashtrimit. Mesiu premtuesi sallallahu alaihi wasallam në librin e tij thotë, duke reflektuar se si i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, pavarësisht rreziqeve të shumta, daljes së qindra mira armiqve, kundështarve dhe kërcënusve, i qëndroi besnik deklaratës së profetësisë deri në fund dhe mbeti i palëkundur e i pathyeshëm në këtë qëndresë. Ai hoqi mundime sfilitse për vite me radhë dhe duroi vuajtje që shtoheshin çdo ditë më tepër dhe i prisnin çdo shpresë fitoreje. Dhe edhe atë pak mbështetje që kishte e humbi pas kësaj deklarate, duke thënë vetëm një fjalë, ndezi qindra konflikte dhe tërhoqi mirat e lashe. Ata që i kishte dashamirës, ju kthyen në keqdashës, dhe ata që i kishte miq, ju bën armiq, e dëbuan nga vendlindja, e ndoqën për ta vrarë dhe e helmuan disa herë, ja morën shtëpinë dhe ja shkatruan plaçkat. Ai hoqi mundime të rënda për një kohë të stërzgjatur, duke mbajtur një qendresë të papërkulur që asesi nuk mund të karakterizojë gënjeshtarin dhe mashtruesin. Do të thoni se në një anë ai u shmange konflikteve e gjithmonë përpiqet të zgjidhte ato, ndërsa nga ana tjetër ai vetë shkaktoi konflikte. Por çfarë i dallon këto konflikte nga njëri tjetri? Konfliktet që ju lindën si rjedhoj e deklaratës së ti nuk buronin nga gjykimet, nga interesat e ndjenjat e ti personale, por nga vullneti i Zotit. Abraham Lincolni kishte thënë, po thuaj se të gjithë njerëzit përballojnë fatkeqësi, por nëse donin të provoni karakterin e një njeriu, jepini atij pushtet. E Mesiu premtuesi sallallahu alaihi wasallam përshkruan marrëdhëniet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam me pushtetin, duke thënë, kur pas një kohe të gjatë, Islami arriti të mbizotronte. Ai përsëri nuk mblodhi asnjë pasuri për vete. Edhe pse ishte koha kur të ardhurat ishin të majme, ai nuk ngriti asnjë pallat, nuk ndërtoi kështjella e as nuk bëri diçka për të shfaqur madhështinë mbretërore. Ai nuk nxori asnjë përfitim personal për çfarëdo të ardhurash që u siguruan. I përdori për të mbështetur të varfrit, jetimët, të vejat dhe ata që ishin të zhytur me borxhe. Pra, nuk e kishte synimin tek paraja, nuk e kishte mendimin tek paraja, por tek vullneti i Zotit, tek dashuria ndaj Zotit. Dhe thot, përgjegjësit e xhamatit janë përfaqësues të kalifatit, zbatues të drejtësisë dhe të bartës së vërtetës. Ne Allahu i madhërisëm na thot që
Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ju jeni populli më i mirë që ka dalë për mbar njerëzimin. Ky është si titull? Nuk është si titull. Kjo na ngarkon me detyrë të madhe, që ne të bëhemi një popull i tillë, që të jemi mbarsin për mbar njerëzimit. Si mund të arrihet kjo? Kjo sipas amirit të xhamatit gjermanisë thotë që në rast parë ne duhet të fillojmë nga gjërat e vogla, si flasim për ditë me njerëzit e shtëpisë, me babain, me djalin, me nusen. A kemi helm e vrerë në gjuhën tonë? Mund të jetë buzëqeshja, thot, në fytyrat tona kur takohemi me kolegun e punës. Mund të jetë selami, pra përshëndetja me të cilën i përshëndesim vëllezrit dhe motrat tona besimtare. Mund të jetë një fjalë përkthëdhëlse apo një vështrim lezatues me të cilët e inkurajojmë fëmijën tonë në punën e tij. Mund të jetë puthja në ballin e bashortes për të treguar se e vlerësojmë dhe i jemi mirënjohës asaj. Mund të jetë një dhuratë për një të varfër, ushqimi për të uriturit, ndihma ndaj një nevojtari, vizita te një i sëmurë për t'i dhënë atij shpresë, ngushëllim dhe forcë. Por mund të jetë edhe lutja e sinqertë për të afërmit, miqt, të njohurit dhe të panjohurit tanë. Ajo është arma jonë më e fuqishme, e cila sjell ndryshim pozitiv në jetën e tyre e jo vetëm. Vetë xhamati musliman Ahmedia ka lindur nga ky ndryshim. Tani kur e krijojmë këtë ndryshim në vetvete, bota rreth nesh do të shëndrohet në një mjedis më të mirë, më të bukur dhe më paqësor. Edhe pikrisht këtë mjet, sidomos lutjen e ka shfrytzuar profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Por ne nuk mund të prekim dot këtë ndryshim nëse nuk zbatojmë shembullin e profetit sallallahu alaihi wasallam në jetën tonë. Nëse nuk marrim dijen dhe urtësinë e Kuranit famullart, nëse nuk ndjekim udhëzimin e Mesijut premtuar dhe nëse nuk veprojmë sipas porosive që na jep udhëheqësi i xhamatit javë për javë, para 14 shekujve ngjau një mrekulli aq madhështore në shkretëtirën arabe, saqë nuk mund të merret me mend. Mesiu premtul Islam në librin e tij Barkatu Dua thot: "Ajo ngjarje e çuditshme që ndodhi në shkretëtirën e Arabisë, kur brenda pak ditësh rierdhën në jetë qindra mira të vdekur, të keq udhëhequrit prej brezash morën ngjyra hyjnore. Të verbërit fituan shikimin, memecët filluan të flasin për kuptimin e hyjnorës." Pra, gjithë këta janë metafora shpirtërore, sepse ata nuk dinin as si të visheshin, as si të silleshin me gratë e tyre, as si të hanin, si të pinin, gjitha këto gjëra ata i kishin. Kurani thotë se ata ishin më keq se sa kafshët. Por me ardhin e profetit sallallahu alejhi wasallam, po këta njerëz u bën pishtar të fesë së Zotit. Filluan të flisnin me krijuesin. Dhe thotë dhe bota për një herë pati një revolucion të tillë që nuk ishte parë a dëgjuar më parë. A e dini se çfarë shkaktoi këtë? Ishin përgjërimet gjatë netëve të errta të dikujt që ishte përhumbur pas Allahut, që lëshuan një britëm në të gjithë botën dhe shfaqen mrekulli të tilla, sa që dukeshin të pamundura për një të pa arsimuar e të pa përkrahur si profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ky sesar që nëna është dhënë nga Kurani i famullart përmes haditheve profetike dhe shkrimeve të Mesihut premtuar Islam nuk është një suvenir që ne që ta shikojmë her pas here për të kujtuar diçka dhe për të ndjerë mirë. Nuk është një prall që na argëton dhe na vënë në gjumë. Është një sesar që shërben për të reformuar karakterin ton dhe për të mbrojtur të ardhmen ton. Dua t'ju refej një ngjarje nga jeta e profetit sallallahu alajhi wasallam që ju sigurisht duhet ta keni dëgjuar më parë. Një pasdite në vapën e shkretëtirës, pejgamberi alayhi salatu wasalam nxitoi përgjat një rruge ku një grua e moshuar mbante plaçkat e saj në kokë. Profeti sallallahu alaihi wasallam i kërkoi leje për t'i ambartur plaçkat. Ai e pyeti: "Ku keni ndërmend të shkoni?" Ajo u përgjigj se donte të dilte nga qyteti sepse kishte dëgjuar se një magjistar me emrin Muhammed jetonte në këtë qytet. Profeti sallallahu alaihi wasallam u përmbajt dhe nuk i shprehu ndjenjat. Ai qëndroi i durueshëm teksa ajo po ankohej. Kur arritën në vendin e caktuar, profeti ia zbriti plaçkat. A ishte gati të largohe, kur plaka i tha: "O njëri i mirë, të lutem më tregos së paku emrin tënë." Profeti sallallahu alejhi dhe sellem u përgjigj: "Unë jam personi
për fajin të cilit po largohesh nga qyteti. Plaka ishte aq e prekur nga sjellja e tij, e habitur nga moralet e tij dhe e magjepsur nga karakteri i tij saqë menjëherë e pranoi Islamin. Kur dëgjojmë këtë ngjarje, duhet pyesim veten, kush jemi ne? Pse jemi musliman? Çfarë na dallon nga turma? Çfarë kemi bërë ne duke ardhur në xhamatin e musliman Ahmedia? Sa i lartë është karakteri ynë? Fuqitë tona magjike a janë aq të forta që të fitojnë zemrat e njerëzve dhe t'u lëmë përshtypje të thella? Dhe duke u thelluar në këto pyetje dhe duke marë dritë nga jeta e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ne duhet të arrim të zgjidhim të gjitha konfliktet tona, të gjitha mosmarrveshjet tona. Qëllimi ynë kryesor është të azgjësojmë çdo konflikt nga rrënjët. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka dhënë metoda praktike që na ndihmojnë në këtë drejtim. Disa prej tyre dëshiroje t'i ndaj me ju. Pasi Hazrat Aisha kishte folur keq për Safien, pra se ishte shkurtër, profeti sallallahu alaihi wasallam i tërhoqi vërejtjen dhe tha: "Ke thënë një fjalë aq të rënd, nëse hidhe në det, do të turbullonte gjithë ujin e detit." Në një vend tjetër profeti sallallahu alaihi wasallam tha: "Më jepni garanci për dy organet tuaja, për gjuhën dhe për organin e turpshëm, dhe unë do t'ju jap garanci për xhenetin." Sepse njeriu shumë nga belat, shumë nga fatkeqësitë i merr pikrisht për shkak të gjuhës dhe për shkak të organit të turpshëm. Kjo tregon se çfarë pasojë as mund të nxisin fjalët e rënda atë përdorura gabimisht ndaj personit tjetër. Forma më e shkëlqyer e xhihadit është fjala e drejtë para sundimtarit tiranik, thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Po lexoj disa nga thënjet e profetit sallallahu alaihi wasallam: "Nëse dikush nga ju sheh padrejtësi ose ndonjë të keqe, le ta ndryshojë atë me dorën e tij. Por nëse dikush nuk mund ta bëj këtë, atëherë le ta kundërshtojë me gjuhën e tij. Por nëse nuk mund ta bëj as këtë, atëherë le të ndjejë neveri ndaj saj në zemrën e tij. Mirë, po ky është besim më i dobët." "Nëse jeni tre," thot, "atëherë nuk duhet të flasin dy nga ju me njëri tjetrin duke përjashtuar personin e tretë, pasi kjo do ta trishtojë atë." "Mirë," ai thot, "që argëton të tjerët duke gënjur dhe i bën të qeshin. Mirë për të, mirë për të. Nëse dikush nga ju zemërohet duke qenë në këmbë, le të ulet më një herë. Nëse nuk i kalon zemërimi, atëherë le të shtrihet." Pra, duhet ta mbajmë nën kontroll zemërimin. Nuk duhet që zemërimi juën të na pushtojë ne. Në momentin kur zemërimi do të pushtojë, nuk jemi më njeri, nuk jemi më besimtar, nuk jemi më në kontrollin e Zotit, por ne ja kemi dorëzuar veten djallit. Njeriu më i yryer tek Allahu është ai që është më grinda vetë, thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Ai që heq dorë nga e drejta e tij për t'u shmangur konfliktit. Kjo është ajo që duhet kërkuar, pra. Thot ai që heq dorë nga e drejta e tij për t'u shmangur konfliktit, profeti thot, i garantoj një banesë në afërsitë të xhenetit. Ai që ruhet nga gënjeshtra, qoftë edhe me humor, i siguroj banesë në mes të xhenetit. Ai që zbukuron karakterin dhe moralin, i siguroj vendin më të lartë në xhenet. Thot, ruhuni nga zilia, sepse zilia i ha veprat e mira sikur zjarri e ha lëndën djegëse. Ruhuni nga paragjykimi, sepse paragjykimi është gënjeshtra më e madhe. Mos e spiononi njëri tjetrin. Mos i hulumtoni të metat e njëri tjetrit. Mos e kini zili njëri tjetrin. Mos ja prishni lidhjen njëri tjetrit. Mos e urreni njëri tjetrin. Dhe bohuni robër të Allahut dhe vëllezër mes jush. Thot, nuk i lejohet muslimanit të prishet, pra të ndërpres biseden me vllajin e tij për më shumë se 3 ditë. Nëse dikush thot nga ju e do vllajin e tij, vlla nuk do të thot vetëm vlla prej gjaku, por muslimanin tjetër. Nëse dikush nga ju e do vllajin e tij, atëherë le t'ia tregojë ndjenjat e tij. Për secilën gjymtyr, thot profeti, të njeriu ka sadaka, pra ka mirësi. Çdo ditë që lind dielli ka shpërblimin e sadakas për atë që pajton dy veta. Këto janë vetëm disa nga udhëzimet për themelimin e një bashkëjetese miqësore mes njerëzve. Në indjekim, ne sigurisht mund të shmangim një sër konfliktesh. Me mëshirën e Allahut, ne jemi besimtar. Dhe këtë gjë na tregon Allahu çdo ditë.
Ne profeti sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar edhe një lutje kur mbarojm ushqimin, thot Alhamdulillahi ladhi ata'amana wa saqana wa ja'alana min al-muslimin. Që lutuni që o Allah të falenderojmë për shkak të ushqimit, për shkak të pijes që na dhe dhe për shkak se na bore musliman. Pra kjo bekim është aq i madh sa që është i barabartë me ushqimin që ne marim për trupin ton. Ashtu si që ne nuk mund të jetojmë dot me këtë ushqim që jemi të detyruar të konsumojmë ditë për ditë, në shpirt ju nuk mund të rojë dot pa pasur besimin e vërtet të Allahut. Allahu në mundësof që të ndjekim shembullin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam edhe të jemi shembulltyr të islamit për t'i treguar botës, sidomos sot, islamin e vërtet. Amin, vahiru davën, alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu, wa nasta'inuhu, wa nasta'gfiruhu, wa nu'minu bihi, wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, wa min sayyati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر